Juristi Adriana Kalaja ka kallëzuar në SPAK antaren e gjykatës kushtetuese Marsida Xhaferllari për shpërdorim detyre dhe ushtrim të ndikimit të paligjshëm pas pamjeve të shpërndara në rrjetet sociale, në të cilat duket qartë se ajo është pjesë e darkave festive të organizuara nga Lulzim Basha. Kalaja u shpreh se Xhaferllari, e cila është bashkjetuesja e Enkelejda Libeajt, duhet të shkarkohet pasi procesi i vettingut ka përcaktuar rregulla të qarta për bashkjetesën. Referuar po këtyre provave, rezulton që zonja Xhaferllari në konflikt të pastër interesi ka marrë në shqyrtim dhe ka votuar për çështje ku kërkus është edhe personi që bashkjeton. Dhe ligji i konfliktit të interesit e parandalon një gjë të tillë, po kështu edhe procesi i vettingut ka parashikuar rregulla të qarta për persona të cilët bashkjetojnë. Nga SPAK, pasi dorëzoi padinë penale, Kalaja denoncoi faktin se antarja e gjykatës kushtetuese Marsida Xhaferllari ju ka bërë presion gjyqtarëve të tjerë që të pranojnë kërkesën e Bashës për marrëveshjen e refugjatëve. Shkon zyrë më zyrë, duke i bërë edhe një presion minimal këtyre gjyqtarëve që të votojnë pro kërkesës së zotit Basha dhe mbështetësve të tij. Zonja Xhaferllari, përveç se ka qenë relatore e kësaj çështje, nga ana tjetër ka bërë edhe ushtrim të ndikimit të paligjshëm ndaj kolegëve të saj, me që qëllim që edhe ky grupim të faktorizohet nëpërmjet pranimit të kërkesës. Adriana Kalaja bëri me dije se i ka dërguar kërkesë KOPA-s dhe institucioneve të tjera kompetente që të nisin procedimin disiplinor ndaj antarës së gjykatës kushtetuese Marsida Xhaferllari.